Kultura shqiptare Trevës së Veriut u prezantua në Palermo te Italisë në një event ndërkombëtar të titulluar Italia është kulturë. Shqipëria u përfaqësua nga grupi artistik Oroshi nga Lezhë, performanca të cilit të roqi vëmendjen e të pranishëmve dhe u vlerësua me çmime. Përfaqësuesit e Shqipërisë në këtë event thonë se ndjehen krenar që e përfaqësuan vendin e tyre me mjaft dinjitet në këtë aktivitet mjaft të rëndësishëm ndërkombëtar. Në Palermo, evenimenti ishte i përmasave të mëdha dhe organizatorët, grupin ton artistik, e vlerësuan me një çmim ndërkombëtar, ndërsa unë dhe Nikolin Shtjefni, drejtor i arsimit, sportit dhe rinis në bashkinë Lezhë, ishim organizator të eventit, por edhe si bashk prezantues dhe që të dy në fakt, u pa e arsyshme nga juria dhe organizator që të mernim edhe ne çmime ndërkombëtare, dhe ndjehemi shumë të lumtur që e përfaqësuam Shqipërinë me kaq shumë dinjitet dhe u vlerësuam më mirë se çdo vend tjetër që mori pjesë në këtë aktivitet. Për mua është një eveniment që nuk do harrohet kurrë. Të arrije muzika folklorike e Trevëve të Veriut, të marrësh çmim ndërkombëtar ishte e paimagjinueshme. Pjesëmarrja në aktivitete të tilla është promovimi më i mirë që i bëhet Shqipërisë në skenat ndërkombëtare, thot drejtori i arsimit dhe sportit në Bashkinë e Lezhës, Nikolin Shtjefni. Pjesëmarrja në këtë aktivitet ishte shumë e rëndësishme për faktin e vetëm që promovon Shqipërinë në arenën ndërkombëtare. Rëndësia ishte se ne morëm pjesë me një grup mosh nga mosha 15 vjeçare deri në moshën 76 vjeçare, pra grup moshe që ne kishim aty ishe e rëndësishme për të ardhmen. Në aktivitetin Italia është kulturë merrnin pjesë 15 shtete, përfshirë edhe Shqipërinë, të cilët u bën pjesë e konkurimit në zhanrat të ndryshëm.